Ku e gjeni këtë siguri që kjo reformë drejtësi që ka vetëm për pjesën tjetër dhe jo për ju? Keni certifikat të sigurisë absolute në drejtim të virgjërisë se jeni të nershëm 6 vitet e qeverisjes? Apo se menoni që me këtë listë gjysë paçavure që nën konsensus e ato atyre që kanë qenë në këtë krah te në mandatin 2013-2017, nga 194 aplikant që aplikuan për të qenë pjesë organet vetingut, zgjodhët 27 njerëz të cilët gjatë viteve kanë patur konflikt me gjykatën dhe prokurorinë, janë të larguar nga shërbimi civil dhe nga administrata e lartë shtetërore për shkelje, janë ish prokuror të shkarkuar nga KLD-ja, ish gjyqtar të shkarkuar nga KLD-ja, janë juristë të ministrive që kanë qenë në procese penale, janë njerëz që jamin panallanët rrugës Buzalanës dhe ju i keni kaluar me konsensus për t'i patur të kapur prej veshi dhe në për koridoret e parlamentit në 4 vitet që shkoj, qarkullonin fjalë që të vëjmë njerëz sa më të përfolur tek organet e vetingut, që tjetë i pist i gjithë procesi. Ju besoni këtyre 27 emrave që do të bëjnë drejtsinë e madhe që tjetë në favorin të ujë dhe që ju nuk i tremni kësaj drejtsie? I keni kalu me konsensus plot se keni dashë dhe ju. Keni pat përfaqësues në atë komision dhe ka qenë komision në bazën e parimit paritetit. Nuk ka pas shumicë. Keni marrë njerëz aty që s'kan as i lidhë me gjyqësorin e prokurorinë. Dhe ata tret të ish opozitës 2013-2017 kanë heshtë si fije e barit për ata njerëz. Janë mjaftu me 2-3 qoka individuale dhe kanë bëjë trup vetingu KPK. Dhe kolegjin e pësaqëm të apelimit me individ nesuna që shkarkojnë gjyqtar dhe prokuror nga ky vetingu i famshëm që e tundi me të madhe në këtë sallë, jashtë kësaj sallë, pse është ndërtu i shtëpi 96-ën dhe thonë ta ka bë baba peshqesh kur i ati ka vdek 93-shit dhe lajnë detyr oficer i sigurim se tus njerëz që kanë dënuar deri në 89-ën, deri në 90-ën, gjyqtar dhe prokuror të komunizmit pse kanë shajtë në verin. Kjo është drejtësia e kulluar që kërkon ju. Hallin që keni me presidentin e Republikës, nderuar kolegë të mazhorancës, është hall i përbashkët i 5, 6, 7, 10 apo 15 individve që shumë shpejt besoj, jo për hatrin tuaj, por për hatrat atyre që i kanë futur dy kamë në ikpuc politikës shqiptare, do të jenë ortak dhe banorët në burgut të famshëm A3-shit, A5-shit ose inshallah si Pablo Escobari me lekët e vjedhura, ndërtojnë një burg mirë për vete, takzojnë dhe tjeni të bindur që të ketë një grup çunash dhe çunash nga kjo sallë këtu, nga ato që kanë qenë këtu mbrapa dhe që kanë tenderu 20 milion euro i kilometër rrugë mes Tiranës, nga ata që japin pasaportat diplomatike personave në kërkim nga Interpoli, që India i shpall për pastrim parash, ju i pajisni me targa CD, nga ata që kanë dhënë 100 milion euro koncesione për të zhytë tenxherët dhe shiringat e injeksionit. E mos e tuni kishtin këte, nga kjo, sidomos, kjo pjesë që është sot këte, as i bi mene për vetimu fare. Fare! Po të keni qef ju, i bini këtu listët e atyre. Kokër karameli e s'kanë marrë këtë këtej. Dhe të të shikojmë se sa kërët këtë do të keni, se ata që ju futën dy kam në ikpull që votu të 120 me 0 vetingun, po kërkojnë sot sistemi zgjedor. Po kërkojnë reformën në sistemi zgjedor. Po kërkojnë të prishin, sepse në është ta masimu të vjetës e marën vesht, atë marvesht që të pisë që të botë në prilë 2008-ës, ky që është tu, me atë që ishte këtu, për hatër të çnrurit veten e tyre si pronar të 120 karrikët kuvendit. Ta shikojmë sa seriozisht e keni. Për çdo konsensus që do të kërkoni nga ky krah do ta akuzojmë me atë reformë. Edhe këtë luftën që keni me një tjetrin, personalisht, por besoj që pjesës ndërmuese të tyre këtej, absolutisht nuk na bimë në fare se dy palë komunistë luftojnë një tjetrin. Keni 142 me Kemal Stafën, që keni vrakën e prej 77 vjet. Një i tjetërit. Por, ne do të akuzojmë çdo votim me ndryshimin e asaj qelbi që solli plaga e prillit 2008-ës. Që ata që të vinë në këtë sallë
Pasit bën, kurdo që të bën zgjedhjet, po keni qefi, banim 30, me 13 tetor. Biles mirë do ishte tishte 16 tetor e djel, që të knaj që t'i bën ditë linjen e liderit, por jo me këtë ligjë. Jo me këtë ligjë. Jo me 18 taulant, se është ai pasar se 16, se është me 18. Ai që krijoi këtë lloj qelbi dhe amalgami politik në 29 vjet pas komunizmit, ka me 18 ai. Ai që i mand gjysë të tregur gjithë pjesën e elitën e dimarshë politike të i veni prej 29 vitesh. Ai që nuk lat hapen dosjet e sigurimit taulant. Ai që u ka detyruar që të keni 530 oficer policie, ishte oficer sigurimit taulant. Ai që ju thot mos i hiqni 74 oficerë të shërbimit informativ. Ti janë aty sigurim sa. Ai që nuk ju lën të nxjerrni dosjen e spionit Qeshi te Genta Sala. Se të bëni pis po u hap ajo lloj çorbe. Bëni pis gjithë. Pa për mua dhe për këtej, hajt i hapim këtu sot. Po ju zdoni. Ndaj do ta akuzojmë votën tonë edhe për ligjet e reformës drejtësi, edhe për të shpall shokun Mehmet Armik e për t'ia vënë prangat atje ke salla komitetit qendror. Vetëm me ndryshimin e sistemit zgjedhor. Ta ndryshojmë sistemin zgjedhor, ta ndryshojmë këtë kushtetut formale dhe super të pisë të prillit 2008-s, që pasanejt i drejtohemi sovranit kur do që të vinë ato kushtet, i vetëm i vend që bëjmë ligje dhe kërkojmë të ulmin tavolin për marveshje. Jo, marveshje të bëjmë para se të vishë në këtë salë. Kur marveshje të kthehen në ligjë, nuk e pse bëjmë marveshje tjera, mos e marveshje ata. 29 vjetë që bëjmë ligje këtu, dhe kërkojmë marveshje vetëm për pazare, për të ndarë me një tjetrin, apo për të mbrojtë një tjetrin, nga pisliku që kemi bërë me taksat e qytetarëve shqiptarë në këtë vend. Ndaj, nga presidenti, ish presidenti, kryeministri, ish kryeministri, ministrat janë këtu, ata që janë ulë atje, ata që kanë qenë ulë këtu, nëse meritojnë nga kjo drejtësi e atyre ustalarëve për matanë okeanit, për çku në burg dreqit, rrugë e marë qoftë, për në inë që të tajnafim individualisht, mund të shkojmë të qëmë në pashje duhani, harami në këtë botë se ka këzu, asë kush nuk besoj që të takzojnë ta, asë qunat që ishin, asë qunasit që keni ju këtu. Ju falenderit.